Përshëndetje të nderuar teleshikues, sot padyshim lajmi i ditës për opinionin publik është Albini, i cili më në fund është i lirë, është liruar nga kampi i kurdëve dhe është rrugës drejt kthimit në shtëpinë e tij në shtetin italian. Ka qenë një operacion i përbashkët ku padyshim rolin kryesor e ka shteti fqinj, por padyshim në bashkëpunim edhe me agjencitë lizbatuese shqiptare. Prania e ministrit të brendshëm Zotit Lesha në Beirut e konfirmon këtë fakt. Ne do të flasim për këtë fenomen, jo vetëm si një lajm i mirë, kjo çfarë ka ndodhur Albinit të vogël, ku pa dyshim duhet theksuar ka patur peshë të madhe opinioni publik në shtetin fqinj, madje shumë herë më të madhe në Itali, sesa në Shqipëri, ku ka patur edhe organizata të drejtë njeriut që kanë protestuar, kanë kërkuar me ngulmë lirimin Albinit, gjë që fatkeqësisht nuk ka ndodhur në Shqipëri pavarësisht numrit të madh të shoqatave dhe shoqërisë civile që prek çështjet e fëmijëve ne kemi në këtë vend. Megjithatë, do të mundohemi ta zhvillojmë të bisedë me deputetin Andi Përmendi, i cili ka një specifik pasi vetëm disa ditë më parë, pikërisht ditën e hënë, ai kërkoi interpelancë me qeverinë Rama pikërisht për rastin e Albinit. Përshëndetje, mirëserdhët. Faleminderit profesor. Zoti Përmendi, do doja meqense besoj edhe juve jeni përfshirë në këtë ngjarje, ndjekim një material të shkurtër, kronik që flet për lirimin pikërisht Albinit dhe më pas kthehemi jo vetëm për përshtypjet tuaja të para ndaj këtij lajmi, por edhe për atë që është fenomeni pjesa tjetër e shqiptarëve që rrezikojnë jetën sërish në kampet kurde. Ndjekim kronikën. Portretin e tij sot për herë të parë e shohim të qeshur në një fotografi. Më në fund, Albini është i lirë. Pas 5 viteve vuajtje që ka përjetuar edhe më parë nga afër në kampin Burg, në Al-Hol në Siri, në kufi me Turqinë. 11-vjeçari Albin Berisha, i cili mbajti peng zemrat e mbar shqiptarëve, por jo vetëm, është nxjerrë nga kampi dhe është transportuar nga Damasku në Liban. Aktualisht, gjendet në ambasadën italiane në Beirut. Edhe nesër do të udhëtojë drejt Italisë, ku prej vitesh e presin babai dhe dy motrat e tij. Nesër do të jetë dita e shumë pritur për familjarët. Lutjet e tyre u dëgjuan dhe Albini do të jetë në krahët e tyre. Do të ribashkohet me ta në kryeqytetin e Italisë, në Rom. Fotografitë si dhe videoja ekskluzive e 11-vjeçarit jashtë kampit të tmerrshëm të ferrit u përcollën nga Report TV. 11-vjeçari në pamje është me përfaqësuesit e organizatës gjysmëhënës së kuqe, teksa transportohet me makinë në Damask. Ndosë ka qenë i fiksuar në momentet e para të shpëtimit, gjendja e tij shëndetësore është e mirë, ai ndihet i lumtur, këtë e rrëfen edhe i ati, Afrim Berisha për Report TV. Biseda telefonike me të atin e ka bërë Albinin të jetë më i qetë, sepse kësaj here ëndra e tij për të qenë pranë familjes do të bëhet realitet. Kemi akoma s'kemi ato informacionet e kur e s'tysh kur vjen. Po? Po, mirë është, presim se qërë kur qa dite, se është rrugë e largë, se Damask, do shkojnë në Libi, shojnë avionin. Une jam akoma në pritje se ku umrin, ku do vjen avionin. Dje e ka lanë kampin, e ka në uftu me makina, ta në gjatë gjithë levizjet, unë kam pas kontakt me djalin. A ke komunikuar, ke folur vetë me Albinin me djalin? Po, vazhdimisht, shumë shpesh, vazhdimisht, ai nuk e si njef, nuk i njef ata, e kish frik se ku për e qojnë, ku për që për banë. Për e kola, i tash, babi mos ke frik, e ta e në shok të babit, babi është të afer të prit, e mirë, babi dhe unë jam të ardhë. Emisioni italian Lejene bëri që emri 11-vjeçarit të lakohej në të gjitha mediat italiane. Përpjekjet për shpëtimin e tij vuri para përgjegjësisë jo vetëm opinionin publik, por edhe qeverinë shqiptare, që ta largonte sa më shpejt dhe gjallë Albinin nga kampi ferr. Gjysmëhëna e kuqe siriane, kryqi i kuq ndërkombëtar, policia italiane dhe ajo shqiptare realizuan operacionin për shpëtimin e Albinit. Madje, për këtë çështje është impenjuar dhe vetë ministri i brendshëm Sandro Leshaj dhe njësia antiterror, i cili prej të shtunës ndodhet në Siri. Kryeministri Edi Rama postoi foto të Albinit me ministrin Leshaj, ndërsa pritet që voglushi shqiptar të paiset me dokumentat e nevojshme dhe do të udhtojë drejt familjarëve në Rom.
Pas një jave në kufirin Sirian, së bashku me një skuadër speciale të policisë sonë dhe në bashkëpunim të ngushtë me partnerit italian, ministri i Brendshëm po përcjell në këtë moment Alvini në ambasadën italiane në Beirut, prej ku vogëlushi shqiptar do të pajiset me dokumentet e nevojshme e do të fluturojë drejt babait në Rom. Një falënderim i veçantë për kryeministin Giuseppe Conte, i cili u angazhua personalisht në ndjekjen e operacionit përpara italiane. Falënderim edhe dy organizatave humanitare që bën pjesë jetike e këtij operacioni të jetë komplekse të rrezikshëm, pa harruar konsulin e nderit të Shqipërisë në Liban, që luajti një rol të pazëvendësueshëm. Por për ne, përpjekja nuk mbyllet këtu, sepse fëmijë e gran nga Shqipëria vazhdojnë të jenë peng në kampin Burg, prej ku arritëm të nxjerrim Alvinin. Por si përfundoi Alvin Berisha në kampet siriane? Historia e tij e trish nis që në moshën 6-vjeçare, kur e oma braktisi familjen dhe e mori me vete në Siri, mes luftës dhe pasigurisë. Tragjedia do të bëhej edhe më e madhe, kur e oma do të humbiste jetën së bashku me bashkëshortin e saj. Kur Alvini do të mbeste i vetëm, përpjekjet e të atit që të bëheshin edhe më të mëdha që të mbërrinte në gjurmët e tij. Në emisionin Lejen, babe biru takuan mes lotësh, por mes dhimbje së madhe, sëri shundan, sepse Alvini nuk mund të nxirej nga kampi e nën pushtetin kurd. Dëshpërimi i babait Alvini do të bënte që t'i drejtojë edhe shtetit shqiptar, vetë kryeministrit Edi Rama, duke i rrëfyer vështirësitë më dha për të shpëtuar voglushin, veçanërisht pas rritjes së tensioneve Siri-Turqi. E ndërsa presioni rritej, kryeministri Rama u nizrit Italisë në një vizitë zyrtare, ku një nga temat që diskutuan Conte Rama ishte shpëtimi i jetës së Alvinit, historia e cilit kishte rrëmbyer zemrat e çdo shqiptari dhe italiani që e kishte parë. Edhe kështu, sot u mundësua që kalvari i vuajtjeve që kaloi Alvin Berisha të marrë fund. Por plaga nuk mbyllet këtu, sepse mijëra fëmijë të tjerë, nga lindja e mesme dhe Europa, vazhdojnë që të mbahen peng në kampet e Sirisë. E mes këtyre fëmijëve dhe grave që janë në këto kampe ka dhe shumë gra dhe fëmijë të tjera shqiptare, gjë që e shprehu me shqetësim edhe kryeministri Rama. Zoti Përmendi, ju jeni i përfshirë me këtë ngjarje. Ju bët kërkuat interpelancë nga le të themi nga qeveria, morët përgjigje, e dinit që diçka po lëviste në këto ditë të fundit? Unë besoj që përgjigjen që mora unë gjatë interpelancës mori gjithë publiku shqiptar sepse ishte një përgjigje publike edhe në parlament. Unë kisha informacion që diçka po lëviste, por me thënë të vërtetën nuk e kisha nga qeveria shqiptare, e kisha nga gazetarët e Lejenës, nga cilët fillimisht ne u vëmë në dieni dhe besoj që duke parë atë statusin e Ramës, është një status pak i padrejt. Unë tani e lexova me vëmendje, këtu e dëgjova me vëmendje se vetëm e kisha parë që e kishe postuar. Ai duhet bënte një falënderim për emisionin. Meqenëse sinqert janë ata të emisionit Lejenës, gazetarët cilët e iniciuan këtë histori. Vëmë para përgjegjësisë dhe bën një luftë shumë të madhe, duke ndërgjegjësuar gjithë publikun për të arritur deri tek shpëtimi i Alvinit. Sepse në qoftë se do ishte komplet merit, po themi, edhe të dyja qeverive, pavarësisht që duhet falendëruar çdo person dhe çdo organizatë dhe çdo njerëz që ka ndihmuar lirimin e Alvinit, ata do të kishin liruar Alvinin pa patur nevojë për Lejene. Ose do kishin liruar të gjithë të tjerët, siç e bëri Kosova që liroi 110 veta, i të rroqin mbrapsht, për të gjithë shqiptarët e tjerë që janë në kamp. Kështu që falënderimi i parë duhet i shkojë gazetarëve të Lejene dhe çdo gazetar dhe çdo person i cili publikisht e ka mbështetur këtë rast duke i bërë presion qeverisë në të dyja shtetet. Madje në Itali ka qenë një presion më i madh ndaj edhe qeverisë italiane po dhe ndaj publikut për të ndërgjegjësuar me këtë histori. Jo, padyshim unë e përmenda, ne më shumë informacione lajme kemi patur nga shoqëria civile në Itali, nga media italiane sesa nga shoqëria civile në Shqipëri që unë nuk e di pse ekziston, në rast se nuk mbrojnë zëri për gjëra të tilla. Ka patur disa emisione televizive. Një saksim se këtë kanë problem se kjo është pak ndjesore, por nuk ka patur më shumë lajme ose më shumë presion nga shoqëria civile italiane. Ka patur vetëm nga shoqëria italiane e civilisë. Ktu ka patur zero presion. Unë nuk kam parë një organizatë, një shoqatë të protestojë, të bëjë një deklaratë, të kërkojë diçka dhe të bëjë presion qeverisë për ta rikthyer Alvinin në shtëpi. Dhe kjo është vërtet për të ardhur keq. Okej, ky është një problem fakt për shoqërinë civile që me sa duket dita ditës nuk po tregon atë që për cilën është ngritur dhe për cilën merr fondet shumëta edhe nga Bashkimi Evropian apo organizata të tjera ndërkombëtare. Por kthehemi te ky moment sepse më për të shuar pak kuriozitetin sepse lajmi është tashmë shumë i mirë dhe gjithë jemi të kënaqur, po si u arrit, si nisi kjo histori që çoi gazetarët italian tek djalin në kampin e Sirisë? Në dijenin time jati që prej dhjetorit 2014 kur është larguar e jema, domethënë ai është gruaja e Afrimit bashkë me të birin, ai nuk ka rreshtur një moment të kërkuari Alvinin. I është drejtuar emisionit italian Lejenes, po themi si një emision që në Itali ka një besueshmëri të madhe, të paktën në rastet investigative.
Ai është drejtuar emisionit dhe... Pra ka qenë Jati që është drejtuar emisionit? Jati që është drejtuar dhe këta kanë vite që e ndjekin. Marrë dhe para disa vitesh, mos gaboj o 2 o 3, mos jemi gabuar. Emisioni Lejene, bashkë me të Jatin, kanë rënë në gjurmët e një disa turqve që pretendonin që mund të amernin kundrejt një shpërblimi për 250.000 eurosh Alvinin. Jati ishte i gatshëm t'i paguante lekët, shkuan bashkë me gazetarët e emisionit Lejene në Turqi, takuan këta dhe më pas e panë që këta ishin thjesht një organizatë, po themi, ose disa njerëz mashtrues, të cilët kërkonin të përfitonin. Dhe më pas u tërhoqën. Dhe ata kanë bërë një përpjekje të madhe. Së fundmi, realisht, Jati i ka marrë vesh nga kryqi i kuq, sepse Alvini i kishte çuar një letër nëpërmjet kryqit kuq për t'i treguar që ku ishte dhe që ishte gjallë, që mizi priste të kthehej në shtëpi. Por Lejene bën, po themi, të gjithë aksionin duke shpënë afrimin në Siri. Da. Duke hyrë në kamp, domethënë para kampit, sa ata kanë janë takuar diku jashtë kampit, po shumë afër kampit. Duke bërë të gjitha procedurat, duke takuar personat përgjegjës të kampit, duke siguruar takimin, duke siguruar mbarvajtjen e të gjithë aksionit dhe mbi të gjitha që për mua është më e rëndësishme, dhe këtë e tregoj koha, duke bërë publike të gjithë histori. Po, vetëm ka një kuriozitet dhe shumë pyesin ore, si ishte mundur ekipi i gazetarëve italian shkon bashkë me babain e djalit, takon djalin dhe nuk arrin dot ta marrë. Ku ishte ngërçi? Ja, sepse personat që jetojnë atje, që janë diku tek 70.000 gra dhe fëmijë, ai është vërtet një kamp. Por ai quhet si kamp të burgosurish. Domethënë të gjitha janë gratë dhe fëmijët e ish luftëtarëve të ISIS-it, disa të vdekur, disa të gjallë të burgosur. Dhe ai është një tip burgu, është njësoj si ti të shkosh të takosh dikën në një burg dhe ti takon në paradhomat e burgut, por nuk e merr dot jashtë. Nuk e merr dot me vete. Dhe ky ishte një operacion i komplikuar për të arritur disa gazetarë. Dhe me thënë të vërtetën gazetarët edhe aq sa arritën atje. Po dhe gazetarët këtu sepse janë bërë emisione, kanë folur, janë vetëm edhe vetëm për të falendëruar. Keqardha qëndron tek fakti që përse duhet të ketë gjithmonë një shtys kaq të madhe që shteti, kushdo qoftë, të kryejë një detyrë kaq të thjeshtë. Sot që pati këtë presion nga të gjithë, u krye. Pse mos ishte kryer pa patur nevojën e këtij presioni? Pse mos ishte bërë dhe sot mos duheshe të përballesh kaq shumë, qoftë shoqëria civile italiane, qoftë ju gazetarë këtu, qoftë gazetarët e Lejenës, qoftë të gjithë ne që kemi ngritur qoftë njerëz zërin për këtë rast që ishte vërtet i trish, me thënë të vërtetën, por qeveria mos arrinte ta kryente vetë këtë detyrë. Kjo është një dilemë që të lejë një shije të hidhur. Por për fat të mirë, të paktën sot ne duhet jemi të gjithë të gëzuar sepse lajmi i kthimit Alvinit është një lajm vërtet i mirë për këtë. Jo vetëm për këtë, por edhe për faktin që është një lajm shpresdhënës sepse ka shumë gra dhe fëmijë të tjerë atje. Po të paktën ne kemi ose qeveria shqiptare nuk e di e kërkuat nga ministri Spiropali, kemi një database, një listë sa janë gratë dhe fëmijët shqiptarë që janë atë kamp akoma? Unë e kërkova, sigurisht pa emra, sepse ato janë... Sigurisht, po. Dhe nuk ka nevojë as për emrat për publikun. Unë e kërkova dhe u deklarua që janë diku tek 37 fëmijë. 37 fëmijë të tjerë përveç Alinit? Shqiptar. Po. Në dijenin time duhet të jenë diku tek 50, por unë nuk dua të vënë diskutim, po themi fjalën e ministres së përkohshme të jashtë editore Elisa Spiropali, sepse mund ta ketë një informacion më të besueshëm se mua. Po grasa janë përveç fëmijëve? Nuk e keni. Por duhet të jemi besoj diku tek 100 e ca po themi gra dhe fëmijë bashkë. Tani ti bëj një tjetër pyetje. Ky kontingjent vjen tërësisht nga Shqipëria apo kemi raste si flasim për nga Shqipëria? Siç jo, se gruaja besoj bashkë ndonë Alvinit jeton në Itali apo jo? Ishin të dy shqiptar, 100% shqiptar. Po, dakor, po jetonin në Itali. Kishin shkuar nga Italia, nga një vend i tretë. Nga Italia, nga Bergamo kishin shkuar, por nuk kishin karta italiane. Domethënë, ky që edhe ngërçi për të tërhequr Alvinin. Të paktën sipas emisionit italian Lejene dhe atë që ne pam në televizor të gjithë, organizatorët, drejtuesit e kampit ku ishte Alvini të Al-Holit në Kurdistanin Sirian, sepse aty është në Sirinë e Veriut, por tashmë është Kurdistani Sirian atje, sepse është nga kurdët drejtohet. Ata pretendonin që duke qenë se djali kishte Alvini kishte certifikatë shqiptare, kërkonin që të vinte një diplomat ose një përfaqësues i shtetit shqiptar për ta tërhequr. Dhe jo as i Jati, as italian. Ky që pretendimi i ngritur nga Lejene, të cilën ne e dëgjuam edhe nga goja e vetë drejtuesve të kampit. Po. Dhe ky ishte ngërçi i parë. Po themi që ata nuk e tërhiqnin dot. Më pas, se çfarë do bëhet me fëmijët e tjerë, kjo ngelet pak për të diskutuar. Unë kam merak që mbase duhet një presion i madh edhe për fëmijët e tjerë, sepse koha ka treguar që nuk është kaq e thjeshtë që qeveria të lëviz për këtë rast. Jo, dakord, sepse ne vërtet e kemi sot Alvinin drejt shtëpisë, po është e njëjta dramë edhe për 37 apo 40 fëmijë të tjerë. Fati Alvinit ishte këtë rast që emisioni italian Lejene shfaqi video. Dhe pati sensibilizim të madh. Se realisht atje si raste si Alvinit janë të gjithë. Dhe këtu ndryshon shteti shqiptar i cili tashmë ka për detyrë mbas këtij rasti
që këtë rast po themi u krye tashmë dhe duhet jemi të gjithë të gëzuar, ka për detyrë që ti tërheqësh të gjithë fëmijët. Sepse u vërtetua që ati fëmijët mund të rriqeshin. Në opinionin tim, ajo është vërtetuar më përpara, sepse vetëm Kosova ka tërhequr 110 persona nga IKAM. Dhe këtë e pranoi zyrtarisht edhe Spiropali në interpelancë. Dhe kur ka arritur të tërheqë Kosova, me gjithë respektin, unë besoj që dhe ne të paktën duhet arrim nivelin e Kosovës për të tërhequr këta njerëz që kemi atje. Megjithë kjo ngelen dorë qeverisë. Për të folur pak edhe për situatën se besoj jeni përfshirë tashmë edhe me informacionin që si është gjendja në atë zonë, pra kush e ka kontrollin dhe cilat do të ishin rrugët diplomatike që do të çonin qeverinë shqiptare me mekanizmat që ka për të tërhequr këta fëmijë. Pra ku me kë duhet negociuar atje për të tërhequrin e fëmijëve? Atëherë unë nuk mund të më sakt për një po themi ushtrim ose një veprim ushtarak të kësaj natyre, sepse ato janë ushtarakët që i din, por unë po them opinionin tim për gjërat që ne tashmë i dim të gjithë që janë zyrtarisht. Atje drejtojnë kurdët në zonën e Rajavës, është ajo zona aty, e cila ka një qeveri në emigrim në Paris. Po. Mund të trajtohet diskutimi me qeverinë që është në Paris për të vendosur për të marrë fëmijët mbrapsht. Por nëse qeveria shqiptare se e pretendoi këtë gjatë interpelancës, atje dhe tha nuk drejtojnë ata më, sepse aty normalisht është zonë lufte, aty ka dhe ndryshime, po themi drejtuesi, gjeneralësh, rolesh. Përsëri aty në atë kamp janë disa veta që ruajnë kampin, që kanë një automatik në dorë që ruajnë kampin. Ata sigurisht kanë dikën mbi kokë, që mund të jetë një general, një usharak, një kolonel, që unë nuk e di kush është. Mund të trajtohet me ta. Sepse mund të trajtohet vetëm kushe paramilitare, nuk është e domosdoshme që të kryhet vetëm kushe diplomatike. Mënyrat i di shteti, se në fund të ditës ka organet posaçme siç janë ambasadorët, ministri. Kur bëra këtë pyetje tash për shkak të marrëdhëniet, marrëdhëniet me Turqinë janë shumë të mira. A mundet të ndikojë Turqia në këtë situatë? Po nuk e di kë quajmë të mira, sepse një marrëdhënie inferioriteti plot nga njëri nuk është i mirë, por këtë nuk e di sa mund të ndikojë Turqia. Unë di që duke qenë se Kosova ka marrë 110 veta. Duke qenë që për fat shumë të madh, sot Albini u rikthye në Shqipëri. U mor një shqiptar. Do thotë që mund të merren edhe të tjerë. Tani për mënyrat ka njerëz që paguajnë për këtë. Po, e qartë. Do të thotë nuk mund të dalë dikush dhe t'ju thotë juve si të bëni pyetje, se ju jeni gazetar. E njëjta gjë, nuk mund të dalë mendi t'i tregojë mënyrën ushtarake, ne mund të kryejmë llogari që ju që paguani për këtë punë. Pse nuk e kryeni këtë? Pse Kosova merr 110 dhe ju i lini fëmijët shqiptar të vuajnë atë kamp në kushte mizerable, isha i kamp, se pa në video. Dhe sipas informacioneve të mia ka për ditë të vdekur në atë kamp, sepse duke qenë që janë agresive, janë gra të luftëtarëve të ISIS-it, një pjesë e tyre kanë qenë vetë luftëtarë të ISIS-it, ata përplasen dhe për ujin dhe për bukën me njëra tjetrën dhe ka për ditë të vdekur. Pra agresiviteti është i përditshëm në atë kamp. Është i përditshëm në atë kamp. Është normal, është mënyrë jetese. Kështu që për këtë arsye ne nuk i tregojmë dot rrugët si ti marr shteti shqiptar. Por pa diskutim, ngelet shteti shqiptar që ti zhvilloj këtë rrugë sepse për ato paguajnë institucionet nga taksat e shqiptarëve për të kryer këtë punë për cilat janë. Zoti përmendi, nuk e di nëse keni informacione për të kuptuar dhe më tepër për publikun, nga cilat zona të vendit janë kryesisht këto gra dhe fëmijë ose më tepër nga cilat zona? Nuk e kam këtë informacion që mos u gënjej. Në qartë. Gjithashtu, por do tikën time pavarësisht zonës që është në fund ditës ata janë shqiptar dhe shteti shqiptar funksionon si një i vetëm. Pavarësisht zonës, në kanë ikur nga Italia, në kanë ikur nga Spanja, në kanë ikur nga vetë Tirana me avion, shteti shqiptar ka detyrë t'i kthejë në shtëpi këta njerëz, siç bëri Kosova. Sepse nga njëherë ne na duket sikur janë gjërat shumë të vështira, unë nuk them që janë të lehta, por nuk janë të pamundura, sepse vetë Kosova tregoi që kjo mund të kryhet. Dhe kur e kreu Kosova në bashkëpunim ndërkombëtar sigurisht, mund ta kryejmë edhe ne. Ne jemi një shtet i cili është në NATO. Ne kemi bashkëpunim të përditshëm me ushtritë e NATO-s. Mund të gjejmë ne mënyrat për ta kryer këtë. Me gjithë se do shkojmë publicitet dhe më pas do të flasim edhe për atë që është reforma zgjedhore, zoti i përmendi, qasjet që ka Kabinet Demokratike, por për ta përmbyllur një pyetje që na prek gjithëve si shoqëri. Në rast se nuk do ishte ky rast, pra rasti që sepse çdo e keqe ka dhe një të mirë nga njëra anë, edhe media përfundimisht media jonë u zgjua për të ngritur këtë problem, shoqëria civile absolutisht e fjetur, gjithashtu kemi të fjetur dhe komunitetin fetar. Si është e mundur, pse kaq pak ndjeshmëri ky vend ndaj një kontingjenti që nuk është i vogël? Supozojmë le ta marrim numrin për afërt, janë 100 fëmijë dhe gra që janë në mëshirë të fatit dhe askush nuk e çan kokën në këtë vend. Si e gjykoni? Për komunitetin fetar unë nuk di të them, sepse ata nuk kanë ndonjë publikun s'di ndonjë deklaratë që ata kanë. Nuk kanë reaguar, por nuk di t'i shpjegoj dot arsyet, sepse ata nuk kanë një marrëdhënie të drejtpërdrejtë me fitimin gjithmonë. Ndërsa shoqëria civile, me sa duket, nuk ka patur fonde për këtë rast që nuk kam folur. Sepse është absurde që shoqëria civile mos flasë për këtë rast. Kush është ai shqiptar që ka para të video, qoftë print, qoftë jo,
nuk ka mundësi të mos ketë thënë një gjysmë fjalë. Dhe jo shoqëria civile që i ka për detyrë, sepse për atë është krijuar. Për fatë keq kjo tregon që vendi tonë... Jo, nuk është vetëm, është problemi gjithë shoqërisë, ha? Sepse ne jemi pothuajse të pandijshëm ndaj një pjesë shoqërisë, gazetarët të paktën kanë folur, kanë bërë emisione, kanë folur, kanë kërkuar llogari dhe kjo është të paktën një mirë e vogël. Por pjesa tjetër tregon që fakti sot është që shoqëria jonë për fat shumë të keq vuan edhe prej moralit. Ka një ngërsh të madh, jo vetëm po themi probleme me ligjin, me drogën, me zgjedhjet, por ka dhe një ngërsh të madh moral. Njerëzit për fat të keq janë mësuar që po nuk kanë lekët, nuk kryejnë asnjë punë. Dhe ky është shembulli më i mirë i shoqërisë civile për fatin tonë të keq sot me rastin e Albinit. Zoti përmendi, ju e konsideroni të zhdukur rrezikun e ekstremizmit në Shqipëri, pra se këta njerëz ikën atje për të luftuar diçka që as e dinin fare se çfarë po shkoni. Kemi këtu rrezik të kësaj natyre më apo tashmë është përmbyllur ky për fenomen? Sipas ky rrezik vazhdon të jetë. Po? Nuk e di për masa, se nuk jam specialist i fushës, por derisa ka konflikt dhe derisa në konfliktet më përparshme është vërtetuar që plot shqiptarë, dhe nuk jam pak numrat që ne flasim, sigurisht, sidomos një vend vogël, sidomos në përqindjen e popullsisë që ne kemi, kjo tregon që rreziku është. Por janë organet e posaçme të cilat duhet ta kontrollojnë këtë rrezik dhe ato kanë mënyrat dhe mjetet e tyre për të cilat unë nuk jam specialist, jam vetëm jurist dhe nuk i di mënyrat ushtarake ose ato që kanë ata për të kryer këtë punë. Do të flasim me zonin Përmendi për reformën zgjedhore, përpara se të shkojmë tek qasja që ka Binda Demokratike, pra pikat që Binda Demokratike mendon se janë domosdoshme për këtë reformë, ndjekim se si është shprehur sot kreu i komisionit për këtë reformë Damian Gjiknuri në raport me depolitizimin e komisioneve, është ajo që cilësohet faza e dytë e reformës dhe më pas gjasat janë që në fazën e tretë të diskutohet për ndryshimin e sistemit. Por ndjekim se si është shprehur sot Gjiknuri. Ne e kemi thënë dhe nuk ka ndryshuar asgjë, ne presim çdo lloj propozimi nga Partia Demokratike, nga çdo palë interesuar, dhe natyrshëm ne do të zhvillojmë dhe një seancë të hapur siç zhvilluam javën e kaluar me gjithë aktorët e interesuar. Natyrshëm Partia Demokratike është pjesë integrale e këtij komisioni, pavarësisht se nuk merr pjesë. Ne jemi të mirëpritur çdo lloj propozimi ta shikojmë me shumë seriozitet. Kështu që kjo është prandaj një proces i hapur, shumë transparent. Të gjitha diskutimet dhe draftet i vijnë në dispozicion publikut në mënyrë që ne të marrim çdo lloj feedbacku që do ta përmirësonte atë proces. Te fokusi ngelet tek administrata zgjedhore dhe fakti që synimi i draftit që ekspertët prezantuan sot është një revolucion më vete për sa i përket në mënyrën se si do administrohen zgjedhjet. Administrimi zgjedhor është tepër i rëndësishëm se kush do mbaj përgjegjësi nesër, se kush do jetë ai person që duhet të dënohet apo duhet të merret parasysh nëse vota, vullneti i qytetarëve shqiptar deformohet. Pra konsiderojnë këtë si një mbyllje të kapitullit të një kohe të shkuar në mënyrën se si janë administruar zgjedhjet dhe le të shkojmë përpara për të parë këtë risi, këtë arkitekturë të re të administrimit të zgjedhjeve me kujdes. Ishin pra dy bashkëkryetarët e komisionit, zonja Hajdari dhe zoti Gjiknuri. Zoti Përmendi, po ju si Bindje Demokratike, çfarë qasje keni për reformën? Atëherë ne para 10 ditëve në Mosgaboj kemi dorëzuar në kuvend, duke qenë subjekti i parë politik që dorëzon zyrtarisht një draft me ndryshimin e sistemit dhe reformës zgjedhore në kuvend. Te ky komision e keni dorëzuar apo në kuvend? Në kuvend drejtuar kuvendit dhe këtij komisioni, se komisioni nuk e dorëzon, domethënë procedura që duhet protokolluar në kuvend dhe kuvendi ja çon komisionit. Dhe ne kemi aty dokumenti është normalisht shumë i gjatë, është diku tek 20 faqe në Mosgaboj, 15-20 faqe, por pikat kryesore të përmbledhura janë. Pika e parë është ndryshimi i sistemit. Ne kërkojmë që sistemi të kalojë nga një sistem me lista të mbyllura proporcional rajonal në një sistem, po e them për publikun, se kam thënë gjithmonë, si Kosova që është proporcional kombëtar me lista të hapura. Për ne ndryshimi i sistemit është thelbi i çlirimit të Shqipërisë nga 3-4 perandorë të cilët bëjnë çfarë duan dhe kur duan me këdo. Listat e hapura ne kemi thënë disa herë që janë sjellin një të mirë shumë të madhe. Para njëherë ka demokraci të drejtë për drejtë, ku vetë qytetarët votojnë dhe kanë të drejtë të zgjidhin përfaqësuesit e tyre në kuvend në Shqipërisë. E dyta bën dhe një vetë rregullim të partive politike, sepse vetë renditja dhe votat që politikanët do marrin nga qytetarët do t'i detyrojë kryetarët e partive politike as të mos shkelin njëri me këmbë, as të mos bëjnë listat të çuditshme si 2017, as të mos heqin një
politikan me përvojë nga ministër dhe të marrë një nga rruga ta bëjnë ministër. Kjo bëhet përpara, se nuk e dim, se ne kemi pasur dhe sistem majoritar ku kishim deputet fort, po gjithsesi prap kishim deputet që i nënshtroheshin verdiktit të kryetarit. Kështu që kjo mbetet për të testuar, por le të themi është një propozim i juaj. Ne për fat e kemi testuar deri diku në Kosovë, ku Vjosa që ishte kandidate për kryeministër, un nuk ka qenë gjithmonë kaq pro linjës së Isa Mustafës, pas pro linjës së kryesisë. Sigurisht që nuk e heq dot njerëj, është më e votuara në partinë e saj. Po. Është e vështirë që të votohet. Më e votuar se sa vetë kryetari. Më e votuar se vetë kryetari. Nëqaft. Është e vështirë që dikush të jetë qoftë më pak i votuar se kryetari, por ti i dytë, i tretë, i katërt në renditjen preferenciale të popullit brenda asaj partie dhe kryetari me një të rënd të lapsit ta heq nga politika. Nuk bëhet kjo punë. Kështu që për këtë arsye, ky është sistemi më i mirë që ne mendojmë. Pika e dytë, se unë po i bie shumë shkurt, duke qenë rafatet kohore. Pika e dytë është depolitizimi i plot i administrimit të zgjedhjeve. Po. Ne mendojmë që depolitizimi do sjellë dy të mira të mëdha. Një, nuk do ketë më probleme me vjedhjen e zgjedhjeve, sepse zakonisht të gjitha problemet krijohen në qendrat e votimit ose në qendrat e numërimit. Sepse duke u administruar nga persona partiak, ata normalisht është e pritshëm të kryejnë çdo gjë sepse në fund të ditës ata kanë vendin e punës. Lekët që marrin. Ekspertët e majorancës kërkojnë që këto komisione të jenë të përbërë nga qytetarët zgjedhor i quajnë ata, të cilët do të trajnohen nga KQZ-ja. Ju çfarë qasje keni? Kush duhet të jetë ai që do menaxhoj procesin? Kjo, domethënë ne si fillim do të bëjmë dakord për depolitizimin. Nëse ne bëjmë dakord të gjithë që do bëjmë depolitizimin dhe është e nevojshme, këto është të tjera ti. Rekomandim ai është. S'keni nga t'ia mbaj. Besoj është rekomandim i OSB-s. Këto parti të mëdha kanë nga t'ia mbajnë gjithmonë dhe për rekomandimet, por shpresojmë që këtë rast ta kenë seriozisht. Për mua, subjektivisht, dhe qoftë për Bindjen Demokratike, ne do preferonim një sistem zgjedhor administrativ të kryer nga, po themi, gjyqtarët, prokurorët, notarët, avokatët, mbase stomatologët, njerëz të cilët janë deri diku jashtë politike, njerëz për të cilët do ketë sanksione të forta dhe pjesëmarrja në këto do jetë më short, por do jetë e detyrueshme, jo me vullnet, të cilët do rrezikojnë, po them për shembull, deri në heqjen e licencës. Po. Po kryen krim zgjedhor përveç dënimeve të tjera penale. Dhe sigurisht, sado që të jetë i ansuar, po themi një avokat, një dentist, një notar, nuk mund të jetë ai militanti që të zire, të thyej kutit, të bllokojë procesin me orë. Dhe njëkohësisht, e mira tjetër që do sillet depolitizimi është që mund të numëroheshin votat në qendrat e votimit. Dhe rezultati të dilte për 2-3 orë, siç doli, po themi, pjesa më e madhe e Kosovës. Sepse problemi në qendrat e votimit, i numërimit sot është që militantët në për, po themi, zonat e thella mund të krijojnë lloj-lloj problemesh, lloj-lloj manipulimesh. Momentin që ti ke të sigurt komisionerët, numëruesit dhe ata janë të depolitizuar, realisht të depolitizuar dhe mbajnë përgjegjësi penale për punën e tyre, nuk është problem që kjo të kryhet në ta. Okej. Okay. Pika e tretë është po? Votimi detyruar. Kjo është një risi që jemi të parët që po e propozojmë. Çdo të votimin detyruar, që ne, qytetarët do të shkojnë me zor në jo me zor. Ne me tani teknikisht sanksionesh do kishte nëse gjithmonë teknikalitetet gjithmonë teknikalitetet ngelen për të diskutuar. Ideja tonë është që qytetari të paktën një herë në 3 zgjedhje rallëzi po themi, të ketë detyrimin të votojë. Të ketë një librez votimesh, por ne shembullin më të mirë kemi nga Greqia. Greqia ka kështu. Ke një librez votimesh, siç janë, po themi, librezat e dritave, dhe ti je i detyruar sepse ke o lehtësira ose ndonjë penalitet të vogël shtetëror në momentin që ti nuk voton 3 zgjedhje rresht. Por 3 zgjedhje rresht janë 6 vite. Në 6 vite, nëse ne ngrem nga plazhet intelektualët pjesën gri, kemi mundësi të japim një shpresë të vendit, sepse njerëzit sot, dhe për shkak të politikave të këqija të dy ose tre partive të mëdha, janë aq të zhgënjur sa që nuk mendojnë të shkojnë të votojnë, se thonë, kudo që unë të votoj, Shqipëria do të njëjta gjë. Paktën duke i detyruar këta, do ketë, po themi, dhe më të rinë në politikë, do ketë dhe dëshirë për të ndryshuar dhe vota e tyre do ketë më vlerë. Okej. Okay. Një mendim. Ecim te pika 4. Pika e 4 ka të bëjë përsëri me rekomandimet ose beodirit, është ligji për partitë politike. Ta. Ne jemi vetëm një vend ku këtu nuk ka parti politike si institucione shtetërore, si institucione publike, më fal. Këtu jemi vetëm një vend që partitë politike janë personale me një pronar. Këtu partia politike, siç regjistrohet në gjykatë, çdo veprim duhet deklarohet në gjykatë. Tu nuk ka asnjë parti politike që shpije një akt në gjykatë. Qoftë edhe fiktiv, nuk shpije një akt zgjedhje, një akt rizgjedhje, një akt sekretari, një lëvizje godine. Pse? Sepse këta i konsiderojnë parti të personale. Dhe për këtë arsye duhet një ligj shumë i fortë që të detyrojë demokracinë, por mbi të gjitha zbatimin e ligjit dhe për partitë politike, që ato të japin llogari para shqiptarëve, sepse janë institucione publike që çfarë po bëhet, si u votua, kush erdhi kryetar, kush erdhi sekretar dhe të tjera. Ne kemi parti që mbajmën 30 vjet që nuk kanë bërë njerëz zgjedhje. Kam lindur unë luaja me top poshtë lagjes, mbajt mend të njëjtin kryetar të një partie të vogël që një dy që s'kanë.
Shituar kur. Kalon edhe dy pika të tjera sepse dua t'ju pyes pak edhe për 3 qershorin. Dy pikat e tjera, shumë shkurt, pika e 5 është përsëri një risi që kemi sjellë ne, siç është votimi detyruar. Është heqja ulja e pushtetit të kryeministit, kufizimi i pushtetit të kryeministit. Ne kemi propozuar po një kryeministër që të ketë mandat kufizuar deri në 2 mandate. 8 vjet siç e ka Amerika për presidentin, po kjo do të kërkojë kushtetuese. Edhe ndryshimi i sistemit kërkon ndryrje pushtetuese. Pra mandat të kufizuar për kryeministrin. Mandat kufizuar, kjo sjell një të mirë shumë të madhe në gjykimin ton. Po. Kryeministri nuk sepse ne kemi vënë re nga koha që sa më gjatë të ri kryeministrin pushtet, të paktën i parë i shtetit, po themi, aq më arrogant bëhet, aq më dëshir ka që të zej të kap media. Po më bëj një pyetje teknike. Ne nuk kemi parë deri tani një kryeminist të shkojë për te dy mandateve. Jo, duket sikur është respektuar ky gjë që kërkoni. Por kemi parë kryeministra që të luftojnë dhe të kapin çdo pushtet për të pretenduar mandatin e tretë. Dhe ne duam të heqim arrogancën dhe pretendimin e tyre dhe luftën për pushtet për një mandat të tretë. Sepse kur ai e di që ka dy mandate, e para njëherë do mundohet të punojë mirë. Por dhe teoria që ka dy mandate dhe mund të vrapojë për të bërë gjëra të keq sepse ai ka të kufizuar kohën, prap nuk qëndron sepse ai e di që mbas 8 vitesh do vi një tjetër. Dhe nuk është kaq e thjesht kur vjen tjetri dhe ti i ke bërë gjullurdi çdo gjë. Për këtë arsye kjo do ishte një pikë shumë e rëndësishme për ne dhe do kishte rotacion. Fundja Amerikën se ka gjetur gjë e keqe nga kjo. Dhe pika e 6. Po kjo ka të bëjë me personin, jo me partin, besoj. Jo me kryeministin, po themi mandat kufizuar për individin, po jo për partin. Një parti mund të ketë 2-3 mandate radhës apo jo. Partia mund të ketë 10 mandate radhës, ti se ndalon dot vetëm individi, siç është Amerika. Vetëm pika 6 dhe pika 6 që është pika e fundit, kjo është një pikë e ngjashme me Maqedoninë, që duke qenë se ne jemi akuzuar historikisht që kush ka qenë në pushtet ka vjedhur zgjedhjet, ka bler vota, ka bërë gjithçka, ne kërkojmë një qeveri tranzitore, 100 ditore para zgjedhjeve të sankcionuar në kushtetutë dhe këtë të detyrueshme, ku të jetë kryetar qeverie, kryeministër, po themi, për ato 100 ditë, një nga drejtuesit e organeve kushtetuese. Në opinionin tim personal, unë kam deklaruar edhe më përpara, do ishte mirë të ishte kryetari i gjykatës kushtetuese, duke qenë se është më jashtë sistemit të drejtësisë, po themi, dhe është një organ kushtetues. Për të drejtuar qeverinë, pak a shumë jeni dakord me qasjen e Partisë Demokratike, dhe ata kërkojnë qeveri tranzitore. Ata e kërkojnë për këtë rast. Ne e kërkojmë të përhershme. Ata thonë deri në hyrjen e vendit, deri në anëtarësimin e Shqipërisë në BE. Ne e kërkojmë të përhershme para çdo palëzgjedhjeve të sankcionuar në kushtetut. Ne kemi dorëzuar draftin, siç e thash më lart, e kemi protokolluar. Kur ta protokolloi dhe Partia Demokratike dhe ta dorëzoi zyrtarisht draftin e saj, mund të diskutojmë mbi pretendimet e tyre. Zoti Përmendi, doja t'ju bëja pyetjen që ka të bëjë me 3 qershorin, sepse edhe në cilësinë e juristit, ju e keni ndjekur një nga 9 kushtet, kushti 9 i Bundestagut është pikërisht 3 qershori, ku ata kërkojnë që gjykata kushtetuese të jetë ajo që të vendos verdiktin final nëse janë vlefshme ato zgjedhje apo jo. Tani ka të pak në janë përfolur 2 qasje ku mund të vijë në dyshim ato zgjedhje ose rezultati zgjedhjeve. Fakti që në gjysmat e bashkive ka patur vetëm një kandidat, mund të jetë një moment ku mund të atakohet procesi, por nga ana tjetër edhe fakti se në gjysmën tjetër ku ka patur garë pra mes jush dhe Partisë Socialiste, mund të atakohet për shkak se ka një akuzë nga jush se bindja është regjistruar për te afateve. Si e shikoni ju si jurist këtë çështje? Këtë diskutim në zotin Minga e kemi bërë dhe para zgjedhjeve të studioja tuaj. Jo, për derisa është, sepse ata nuk e kanë vënë kot, gjykatë kushtetuese që ta trajtojë këtë çështje. Dhe unë ju kam thënë që ne kemi marrë vendimin e dur sepse nuk ka bojkot ose parti politike që të krijoj këtë precedent duke bllokuar zgjedhjet. Nuk ka dalje dhe antisistem për të sjellë fitoren. Dhe kjo u vërtetua për pyetjen tuaj tashmë, kjo ishte sa për të parashtruar, u vërtetua nga Komisioni i Venecias. Në ka një organ. Keni qenë të pranishëm? Në ka një organ që është, po themi, në nivelin më të lartë kushtetues për të dhënë mendime në Europën, është Komisioni i Venecias. Dhe Komisioni i Venecias, për fatin e mirë tonin, sepse i kemi thënë dhe i kemi paraprirë kësaj historie, ka thënë specifikisht që bojkoti i 1, 2, 3 ose çfarëdo partie, sado e madhe ti dhe sado të përfaqësoj, nuk është shkak i vlefshëm për të pezulluar zgjedhjet, sepse zgjedhjet është e drejta e votuesit dhe e qytetarit për të zgjedhur atë që do t'i përfaqësoj. Kështu që besoj që të paktën me diskutimin e Komisionit të Venecias, kjo është jo vetëm temë e mbyllur, kjo është e zauruar, por temë për të thënë njerëzit që keni të drejtë. Por i referohem për zonat ku ju keni garuar. Për zonat ku ne kemi garuar. Ju keni garuar, po ka një pretendim nga opozita që ju keni garuar, po jeni regjistruar jashtë afateve. A mund tjetë një kauzus ligjore këtë moment? Të paktën që për 2013, se më këtej, shumë pretendime të leadershipit të opozitës
dihet si kanë përfunduar. Mbas edhe ky është në atë përfundim. Që ju nuk i trëmeni një lloj rishikimi ose a do dëshironi që të paktën gjysmën e zonave jugata kushtetuese të rikthehen te procesin e votimit? Të jetë për ne. Po. Të jetë për ne, për dëshirë, se po duhet të ndajmë aspektin juridik me aspektin dëshiror. Të jetë për ne, ne dëshirojmë të kthejnë zgjedhjet në të gjitha zonat, sepse edhe ne kemi pretendimet tona për vjedhje, ne kemi shpërën shumë kuti dhe shumë zona në gjykat, na kanë vjedhur një këshilltar në Durrës, na i kanë vjedhur mbas procesit, hapur, dhe ne kemi dëshirën e madhe të përsëriten zgjedhjet lokale, sa më shpejt jetë e mundur dhe vendi të shkojnë zgjedhjet parakoshme, sa më shpejt jetë e mundur. Kjo është dëshira. Po. Qasja dëshirore me qasjen juridike janë dy gjëra të ndryshme. Qasja dëshirore mund të jetë gjithkujt si të doj, qasja juridike mbi komisionin e Venecias do të thotë ti je gjysmë jurist i çmendur që të pretendosh të dalësh mbi atë që ka thënë Venecia. Okej. Okay. Do të përmendi, të falenderoj për këtë bisedë dhe besoj do mbetemi në kontakt sepse reforma zgjedhore vijon të jetë në qendrën të vëmendjes publike. Faleminderit. Faleminderit juve. Përshëndetje. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të bisedës me deputetin Andi Përmeti ku kemi folur si për rastin e Alvinit i cili tashmë është drejt rrugës për në shtëpi ku deputeti Përmeti kishte kërkuar dhe interpelancë me kryeministrin Rama, por edhe për reformën zgjedhore. Natë mirë dhe mirupafshim.